Erdhën për punë, por zhduke në mënyrë të misteshme nën të huaj në Durrës. Nën shtetas të huaj nga Nepali janë bërë protagonistë të një ngjarje të paprecedent në Durrës. Të ardhur në shtetin tonë përmes pikës kufitare të Rinasit me qëllim për të punësuar si marinar në një anije në Durrës, ata janë zhdukur pa lënë gjurmë, por duke lënë pas bagazhet dhe dokumentacionet e tyre. Sipas informacioneve policore, mësohet se ata kanë mbritur të premte në datën 9 mars në Rinas dhe më pas janë akomoduar në një hotel në Durrës. Por një ditë më pas, në 10 mars, ata janë larguar nga hoteli duke braktisur bagazhet dhe nuk janë kthyer më. Gjatë hetimeve të deritanishme nuk janë vërejtur ndonjë gjë e jashtëligjshme apo e dyshim të rreth nepalezëve. Ndërkohë largimi i tyre i papritur mbetet ende i veshur me mister. Seksioni për trafiku nepalishëm vion punën për zbardhjen e ngjarjes. Materialet ju referuan në policinë e rrethit gjyqësor Durrës, neni 298 i kodit penal.